Një pjesë e banorëve në lagjën numër 13, e njohur ndryshe si zona e plazhit, janë bllokuar në shtëpitë e tyre prej ditës tashmë pasi dy rrugët Japixhja dhe Shote Galica në të katërta anët si pasojë mungesës së kanalizimeve, por edhe prezencës së gropave të mëdha janë të mbushur me ujë. E ndërkohë që në pamje të parë lehtësisht mund të kuptosh se këto rrugë janë të pakalueshme nga këmbësorët. Jo vetëm që çismet prej llastiku do të ndihmonin në kalimin nga një anë në tjetrën, por banorët, ironikisht, thonë se pranë tyre duhet të mbërrin varkat me vela, pasi prej ditësh janë izoluar në shtëpi. Janë më shumë se 100 shtëpi të cilat shtrihen pranë këtyre dy rrugëve dhe më shumë se 300 banorë të zonës, të cilët në asnjë stin të vitit nuk gjejnë qetësi, si pasojë degradimit dhe përmbytjeve të herpasershme që pësojnë këto dy rrugë. Ka kaq vite këtu ja, duket vetë. Vetë sa në mungojnë varkat. Jo, mundohemi se imi bësi ato kangurat që kalojmë në përgur dhe ikim. Dhe është një rrugë që është mes plazhit. Inshallah tani mo. Vetë jenë rahat këto qeveritarë, që jo, së për mes u bje mendje. Din, qizme din mërë bearë. Ja, ikë të dera brenda, deri atje ujë. Nuk kam mundësi të vdesi na njerë nuk e nxirin që në zhenë. Din mërë bearë. Unë rëzohem e dhvind më kapin të mytur në këto pisigjet, nuk jam i ardhur, të jam i ardhur për shemë, babaj, hajde. Po unë kam lindur, ndë e kështu kam lindur. 124. Asë njerë nuk është shtruar kjo rrugë? Asë njerë nuk është shtruar? Prej vitesh këto dy rrugë vazhdojnë të plurosin çdo këmbësor në stinën e verës dhe izolojnë gjatë stinës së dimrit banorët në shtëpitë e tyre si pasojë e prezencës së ujit në të katërta anët e rrugëve. Ende nuk bëhet e ditur nëse do të investohet në këto dy rrugë, por një gjë është e sigurt se ndër vite këtë zonë e kanë braktisur një numër i lartë banorësh si pasojë e mungesës së infrastrukturës.